E pikërisht për të folur për këtë vendim të kushtetueses, ne kemi në studio një nga studentët e mjekësisë që ka qenë aktiv për këtë çështje, Zino Veleshnja, student i vitit 4 për mjekësi. Zino, mirëserdhe. Faleminderit. Dhe Zino, a jeni të kënaqur me këtë vendim, pra me pranimin pjesërisht të kërkesës nga gjykata kushtetuese? Është një fitore juaj e madhe apo le ta themi ndryshe një fitore si e Pirrës? Në fakt, ne veç në fillim, kur jemi drejtuar gjykatës dhe deri në fund të shqyrtimit të çështjes, kemi shprehur besimin e plotë që gjykata do të marrë vendim të drejtë dhe kushtetues. Dhe patjetër që e pranojmë vendimin e gjykatës, jemi të kënaqur për faktin që ka konstatuar mosproporcionalitetin e masave kufizuese që ka përcaktuar ligjvënësi në ligj, dhe i ka lënë detyrim Kuvendit të Shqipërisë për të rregulluar të mosproporcionalitet. Reduktimi i afatit 5 vjeçar, që tha gjykata kushtetuese, duket sikur ulet koha e punës së detyrueshme në Shqipëri të paktën afërsisht me 2 vite. Është deri diku normale kjo gjë? Në fakt, është e pranueshme? Në fakt, për të folur më konkretisht në lidhje me detajet, duhet pritur në fakt vendimi i arsyetuar i gjykatës, që në bazë të afateve duhet të zbardhet brenda 30 ditësh, pasi teknikalitetet mbi të cilat besoj që do të jenë edhe udhëzimet për Kuvendin e Shqipërisë për përcaktimin e afateve të reja, ndryshimit apo diçka tjetër që do të miratohet mbi to, vetë pritur ky vendim. Ka pasur president tjerë gjykatë kushtetuese që ndoshta kanë qenë më të mjegullta në shpalljen fillestar të vendimit, por më pas në arsyetim janë shtjelluar më tej dhe e ka bërë çështjen më të qartë. Për momentin ajo që neve konstatojmë dhe duam ta shprehim është që është miratuar dhe është konfirmuar më sakt ajo që ne kemi thënë që në fillim të miratimit të ligjit, që një ligj i bërë për studentët, siç thuaj nga ana e qeverisë, pa miratimin e studentëve, pa pëlqimin e tyre, pa përfshirjen tonë në gjithë procesin e ligjvënies, edhe pse jemi drejtuar zyrtarisht ku kemi kërkuar që të ulemi tryez dhe të japim mendimet tona se si duhet bërë, në fund sollën ato që gjykata konstatoi palishmërinë e të paktën një pjesë të ligjit. Zero, e vetëm një gjë që nuk është folur aty është pikërisht për pagesën. Si do të bëhet pagesa, pra që ishte edhe një nga pikat e ankimit tuaj, pra tarifa si në universitetet private. Në fakt, këtu përsëri rezervoj drejtën të them që duhet presim vendimin fundimtar gjykatës, sepse gjykata ka edhe një pikë tjetër në këtë shpallje të vendimit, jo në arsyetim të tij, që ka të bëjë me boshllëkun, kanë konstatuar boshllëkun ligjor në lidhje me nenin 6 të ligjit, dhe i ka lënë sërish dhe tyrë Kuvendit për ta konkretizuar këtë dispozit ligjore. Edhe ne kemi argumentuar që në fillim që është, jo vetëm kënen, për dhe nene e tjera, kanë lënë vënd për interpretime, e konfirmuar dhe nga gjykata me bëshlëkun ligjor, dhe rjedhimisht nuk mund të themi diçka konkretisht. Do jetë Kuvendi Shqipërisë, që ne pa tjetër shfrytëzojmë rastin gjithmonë se do dalim publikisht që të shprejmë vullnetin ton për të marr pjesë në procesin e rishikimit të ligjit, që do të jetë sërish një proces që do të kalojë nga pushteti legjislativ, që shpresoj me reflektim si të mazhorancës, si të legjislativit, duke e parë mospërfshirjen tonë në procesin fillestar, të mësojnë nga ky vendim i gjykatës dhe të na përfshijnë në proces për të patur në fund një ligj të ri që do të ketë edhe funksionalitetin dhe do t'i realizojë objektivat, kundër të cilave ne nuk kemi shprehur asnjëherë, patjetër që kemi qenë dakord me qëllimin për të siguruar burimet njerëzore në sistemin shëndetësor, pasi në fund fundit është në interes të gjithë qytetarëve, dhe me qëllim që ky ligj, siç ndodhi në këtë rast, nuk u vën zbatim në këtë vit akademik dhe së paku me një vit do t'i vonoj efektet e tij për të ofruar mjek të rinj, të mos ndodhë në rastin e rishikimit dhe të kemi një ligj të gjithë pranuar.